Krye e e Kosovës dhe Sërbisi dhe fund pas një përparim takimit të sëhënës në Bruxell ku diskutua lidhur me përdorimin e dinarit sërbë në Kosovë. Takimi ishte vazhdimi mblevje së javës së kaluar kur palet u zotuan të dilin me propozime të reja për zidhin e situatës së kryuar pas regulore së bankës qëndrore të Kosovës, si pas së cilës euro është valuta e vetme që mund të përdoret për pagesa në Kosovë. Regulorja që ka hyrë në fuqime një shkurtë, nëziti reagimin e zëmruar të Beogradit dhe shqetsimet e diplomacis për endimore për ndikimin e saj në jetën e serbëve të Kosovës, që vazhdojnë të mbështeten financiarish nga Beogradi. Krye negociatori Kosovës, Besnik Bislimi, tha se dalimi në përmjet propozimeve të palve është shumë i thellë, prandaj ndaj pati një pajtim për një takim të radhës, për të parë nëse ka mundësi afrimi drejt një zgjidhjeje. Bislimi nuk pranoj të jep të holci rreth propozimeve për të mos dëmtuar si shtaj i, procesin e negociatave, por theksoj se Kosova nëzori një propozim konstruktiv që mundëson në arritin e mbështetjes financiare, por pa prej kur nas një moment, regulore e bankës qëndrore dhe kuadrin ligjor të Kosovës. Ndërsa, kry negociatori Ser Petkoviç, tha se Prishtina nuk bërë as një hab të rejtë kompromisit. Ndërkomtarit i kam bërthirje qeverisë të Kosovës të pezullojnë regulore e bankës qëndrore dhe të jepet ko, qytetarëve të prejkur për të përshtatur me situatën e re. Kjo që është që shëndëruar në temë mos pajtimesh mes qeveris në Prishtin dhe diplomacis përëndimore, shtetet bashkuara kanë theksuar se mungesa e bashkërendimit nga qeveria e Kosovës lidhur me këtë që është që kanë dikuar në cilësin e partneritetit në dërmjet të dy qeverive.